Presidenti Ilir Meta paralajmëroi se vendi do përballet me një krizë serioze ekonomike për shkak të nivelit të lartë të borxhit publik. Kreu i shtetit kritikoi qeverinë për mungesë transparencë në llogaritjen e saktë të borxhit dhe theksoi se një situatë e tillë mund të vërë në rrezik qëndrueshmërinë e financave publike. Niveli i borxhit në vitet në vazhdim do të mund shkaktojë një krizë serioze, duke vënë në rrezik qëndrueshmërinë e financave publike. Vlera reale e borxhit publik në fund të vitit 2021 mund të llogaritet në më shumë se 84% e prodhimit të brendshëm brut. Edhe kjo në rastin më të mirë. Kreu i shtetit kërkoi marrjen e masave të menjëhershme në mënyrë që vendi, siç tha ai, të mos përfundojë në falimentim dhe kishte një kërkesë të drejtpërdrejtë për parlamentin dhe institucionet financiare. Duke vlerësuar situatën kritike në të cilën ka arritur niveli i borxhit publik për të parandaluar një humner financiare ekonomike dhe dramat në teshme sociale, kërkoj nga kuvëndi dhe institucionet financiare tuaj edhe të vëndit të bashkëpunojnë në mënyrë që të bëhet sa më shpejt një vlerësim real dhe transparent i borxhit publik, duke përfshirë të gjitha detyrimet aktuale, por edhe ato të pritshme të Republikës së Shqipërisë. Presidenti i Republikës ka paralajmëruar futjen e tij në gara politike që në zgjedhjet lokale të vitit të ardhshëm dhe kishte një mesazh për Edi Ramën dhe Lulzim Bashën, të etiketuar prej tij si koalicioni Bravo Brava. Do të përfundoj edhe koha e ndeshjeve të shitura pa filluar. Unë do të marr pjesë në gara në emër të popullit të 2 marsit dhe përtej popullit të 2 marsit, kuptimin e mirë të fjalës. Të bëjnë gati se pas ballafaqimit të parë, i cili do tjetë me larkëta në një vit, që janë zgjedhjet e përgjithshme vendore, koalicionit Bravo Brava, koalicionit Bravo Brava, që ka 8 vite që qeverisë Shqipërinë, edhe që ditatër politikën, edhe luftën kundër korrupsionit, natyrisht do t'i recitoj i poezi që ka bërë vetë shefi i këtij koalicioni Bravo Brava, atë ina, po mbas garës parë, dakor? Presidenti Meta shprehu shqetësimin për censurën e medjave pranë qeverisë për aferën e incineratorëve. Ai dënoi edhe sulmet kibernetike ndaj disa medjave online, të cilat janë kritike ndaj qeverisë dhe kryebashkiakut të Tiranës, Erjon Veliaj. Solidarizohem me shqetësimin serioz të komunitetit të gazetarëve të pavarur, vendas dhe ndërkombëtar, si dhe dënoj me ashpërsi sulmet kibernetike dhe presionet e gjithanshme ndaj disa medjave online kritike me qeverinë dhe bashkinë e Tiranës. Ky model i neveritshëm i dhunimit të lirisë së shprehjes së pavarësisë së medias, që synon vendosjen e tyre nën kontroll nëpërmjet presionit, dhunës e shantazhit, në shkelje flagrante të kushtetutës, ligjeve dhe konventave ku aderon vendhyn, meriton nga drejtësia një përgjigje të qartë dhe të menjëhershme. Presidenti deklaroi se dhunimi në rritje e lirisë së medjave ka ndihmuar në rritjen dramatike të korrupsionit dhe kapjes së shtetit.